histori turpëruese që lidhe me emrin e feqorshehut janë të shumta në të gjithë veprimtarin e ti. Edhe emri a i do me thënës pasqyron vogëlsinë e këti njeriu. A i është një ndër fityrat e urryra, pjesë e administratës së lartë shtetërore në sundimin 50 vjeçar të shtetit komunist. I padenjë për të qenë shqiptar, sepse i tillë nuk ishte. Pa asnjë virtyt për ta quajtur njeri, ishte një qenie mirane, gatuar me mbledhjen e urrejtjes, pabesisë dhe intrigave. Askush do guxonte ta cilësonte atë betar, a i kishte ngjyrën e baltës në fytyrë dhe në shpirt. Shumë familje janë shkatruar për të kënaqur epshet dhe egoizmin e këtij manjaku seksual. Nipi Mehmet Shehu, do e mos edhe i përkëdhelur i tij. E filloi karrierën nga qyteti Korçës dhe mandej në Gjirokastër, Dibër, Shkodër dhe Tiranë. 10 vjet në detyrë në zëvendës ministri, përsa 2 vitet e fundit në poshtin e ministrit të brendshëm. Vonë, shumë vonë e arrestuan. Më 22 mars të vitit 1982, e keqja jeton gjatë, kështu ndodhë gjithmonë, nuk ishte i pari, as i vetmi këti lloj, ishte pjesë e ati mekanizmi që hante vetë vetën, po përse akuzuan? Është standarde, të radhëti e lartë ndaj atë dhellë, vërtet e merituar. Rëthimi im është i gjveshur nga mlefi, mos më para gjukoni. Feqorsheu ka shfrytzuar postin zyrtar. Dëshmitaret femra, viktimat të përdhunimeve, qëndrojnë përballë të pandehurit dhe tregojnë me lotë në sytë merret që kanë përjetuar. Edhe kolega po bartë të stiku zojnë të bëjnë akuza mbështetur në fakte. Nësa duke të ka lënduar njerëzit e afërt, a që paskrupull ka qenë feqorsheu. Grave që pëlqente u arreston të burrët, arton të skenarin trigash për të mbushur dosjet e gjurmimit. Kështu veprojnë Shkodër, kështu veprojnë edhe në qytetin e Tropojës. Një fajtore pa faje cila refuzoi seksin me ministrit, përfundoi në një kamp internimi. Kryetari i degës punëve të brendshme në rrethin e Shkodrës, Vartë si feqorit, tregon se e kishte parë në krevat me të bijin e të zotit shtëpisë, në zonën e Malësisë Madhe, kur ishin të ftuar prej tij për të darkuar. Viktima në fjalë sa ishte ndarë nga martesa e parë, kujton oficeri i sigurimit dhe falëndikimit feqorit, masi u fut në shtrat me të, pak muajin pas u martua me titullarin e një ndërmarrje. Morali ka qenë i huaj për këtë njeri. Në qytetin e Tiranës ka prangosur disa gra, sepse e kishin refuzuar. Dënimi i tyre u provua se ishte kryer mbi motive të dyshim. Është vërtet interesant. Kush e ka lënë dorën të lirë këtij përbind që i drejton të një institucion të rëndësishëm shtetëror? Dursakës që ushtronte sportin e atletikës, i arrestoi burrin që të pranonte të futej në shtratin e tij. Ai kishte në dorë lejen për ta dalë jashtë shtetit me ekipin e atletikës. Në këto rrethana u detyrua të shkonte në zyrë, pranoi ta puthnin buzët e tij të argosura, dhe kur u kthye në shtëpi, burrin e kishin liruar nga prangat e shtetit. Në vitin 1970, një ngjarje veçantë shqetësoi udhëheqjen. Disa nga makinat e diplomatëve tuaj u gjetën një mëngjes me gomat shpuara. Ka qenë menjëhershëm reagimi i sigurimit, ndaj ndodhi shtrënditse, ndërkohë që incidenti me makinat e diplomatëve është mbajtur i fshet për opinionin e gjerë. Vonë pas mesnate, njerëzit e prangave kryqëzuan protagonistët e dyshuar, edhe të tjerë që cilësoheshin kundërshtar të regjimit. Njëherazi me raportin për ngjarjen, udhëheqja politike u informua për suksesin e policisë së fshet. Kjo histori ju adresua feqorshehu. Në vitin 1978, një punonjës i komitetit qendror denoncon se i ka çnderuar vajzën feqorshehu, ndërsa përgatitet të mbrase dhe djemë të shkruan i alarmuar ai në ankesën e tij, dhe vazhdon mëtej, kërkoj nga komiteti qendror që të merren masa për feqorshehu. Shikoni pra, gjarpri nga Mallakastra ka guxuar të kafshoj edhe brenda kupoles. Kështu vazhdoi feqorshehu të shkel mbi kufomat e tjerëve, gjersa erdi dita e shpagimit. Më datën 9 shtator të vitit 1983, në orën 24:00, atje ku ishin ekzekutuar edhe njerëz të tjerë nga sigurimi shtetit, u vendosën përballë togës së pushkatimit, feqorshehu, Kadriasbiu, Llambi Peçini dhe Llambi Ziqishti. Protokolli ishte i plot, të pranishëm ishin prokurori përgjithshëm, dy zëvendësministra, mjeku dhe dy oficerë. Ky ishte fundi i merituar i njeriu të turpeve, Mallakastriotit feqorshehu. Faleminderit.